Ajo që pëndodhte dje, e hënë në orën 23:39 e motej, dhe po transmetoi në televizionin nga Iowa e zhytur në borë dhe temperaturat të ulta deri minus 20, më solli prap një ide personale, nëse pas kësaj po vjen prap dita për një libër të dytë, tani më me titull Rivjen Trump. Edhe kur nisa për botim librin e parë Vjen Trump, po kaq e pamundur duke i ardhja e tij në dhomën ovale të Shteteve të Bashkuara, madje në Iowa, këtë të hënë në mbrëmje, ndodhi paqërrëshqitshëm tektonika e Trump drejt riardhjes në shtëpinë e bardh. E papritur, por edhe fuqishëm ndodhi, saqë vetë presidenti i Shteteve të Bashkuara Joe Biden deklaroi se me sa duket në zgjedhjet e vitit 2024 përballë do të kem Donald Trump. Aq sa i pamundur është konsideruar kthimi i Trump drejt shtëpisë që la përmes turbullirave në vitin 2020, aq edhe e shpejtu shfaq lëvizja të hënën dhe që solli një përfundim fotografik të papritur. Zonja Nikki Haley, rivale në garë, duke bërë shënime për vete, duke i se poshënonte radiografinë e zemrës zgjedhore të kundërshtarit Trump. Ja çfarë, ora 23:30. Haley thotë se synon ta bëj garën një garë me dy persona, me Trump, dhe ajo do të shkojë në New Hampshire sonte. Për ditësim, ora 23:36, Haley e përgëzon Trump për fitoren e tij. Këtë mbrëmje, për ditësim ora 23:38, Haley po flet tani duke u drejtuar mbështetësve në West Des Moines. Përfundimi i saj në vendin e tretë nuk ishte as pak frymëzues në rastin më të mirë. Ajo nis duke falënderuar familjarët e saj. Për ditësim ora 23:39, Vivek Ramaswamy ka hequr dorë nga gara dhe ka mbështetur zyrtarisht Trumpin për president. Ja, kjo ishte kaq paparashikueshëm. Vivek Ramaswamy, një biznesmen i suksesshëm në farmaceutik, 38 vjeç, mori vetëm 8% dhe tani mbështet kandidatin Trump. Nikki Haley doli e treta në garë me 19%, pas Ron DeSantis, ish guvernatori i Karolinës së Jugut, me 21%. Të tre kandidatët së bashku grumbulluan 2 më pak pikë, se gjithë pikët e grumbulluara nga vetëm Donald Trump, 51%. Tani çfarë pritet më tej? Njësoj si Iowa, pritet gara në New Hampshire, e cila do të zhvillohet fiks një javë pas kësaj të martë. Fitoria vendimtare në Iowa, ndjekur nga një performancë ngjashme në 8 ditë në New Hampshire, mund të krijojë skenën për një përfundim të hershëm dhe të lehtë për Trump në Karolinën e Jugut. Më vonë në shkurt, kandidatët shkojnë menjëherë në New Hampshire të martën. Republikanët, më të moderuar të shtetit, do të zgjedhin kandidatin e tyre të martën e ardhshme dhe sondazhet tregojnë se Trump ka një epërsi ndaj Haley atje, por DeSantis të mbetet shumë prapa. Midis New Hampshire dhe Karolinës së Jugut, gjithashtu janë grupet parlamentare të Nevadës, ku Trump pritet të qartësojë sondazhet publike që tregojnë se ai absolutisht dominon atje. Grupet parlamentare të Iowa-s po kryen procesin e nominimit presidencial të republikanëve për vitin 2024, ndërsa ish presidenti Donald Trump duke të bëjë rikthimin më të madh në historinë moderne politike, duke rimarë zyrën ovale. Media britanike The Spectator, që nga viti 1828, shkruan sot: E vërtetë është se si shpesh në politikën republikane që nga viti 2016, diçka po shkon në vendin e duhur për Donald Trump dhe në kohën e duhur. Ajo vetëm fitoi mbrëm, ai dominoi. Ai theu rekordin e fitores së Bob Dole në Iowa nga viti 1988. Në vitin 2016, Trump doli i dyti me 24% të votave. Në vitin 2024, ai mori më shumë se 51%. Shkruan Frog Chupi.